Përshëndetje fëmijë, mirë se u rikthyet përsëri. Jemi në lënda gjuhë shqipe klasa e 3. Tema për sot, emri i përgjithshëm dhe emër i përveçëm. Kemi mësuar edhe më parë që emrat e përveçëm kanë një veçori, pra ato shkruajnë gjithmonë me shkronjë të madhe. Shohim me vëmendje emrat e dhënë, më falni, fjalitë e dhëna dhe na duhet të përcaktojmë dhe të gjejmë sakt emrat e përgjithshëm dhe emrat e përveçëm. Fjalia e parë, mbi bar çeli një lule. Çfarë çeli? Një lule. Emër i përgjithshëm. Unë quhem Lule. Si quhem? Lule. Ha? Është emër i përveçëm. Në qiell ndriçon një yll. Një yll, emër i përgjithshëm. Po ta vini re, kemi shkruar me shkronjë të vogël. Unë quhem Ylli. Emër i përgjithshëm. Më falni, emër i përveçëm Ylli. Sepse është emër njeriu. Poshtë urës kalon një lumë. Një lumë, emër i përgjithshëm. Ky është lumi i Drin. Drin, emër i përveçëm. Do ta shohim edhe më vonë që emrat e vendeve, emrat e qyteteve, emrat e njerëzve shënohen gjithmonë me shkronjë të madhe, pra janë emra të përveçëm. Emrat që tregojnë njerëz, edhe njëherë, kafsh, sende e gjëra të tjera janë emra të përgjithshëm. Pra emrat të përveçëm janë emrat që u vëmë njerëzve, sendeve dhe vendeve për t'i dalluar ato nga të tjerët. Emrat e përveçëm shkruajnë gjithmonë me shkronjë të madhe. Unë kam një qen. Një qen është emër i përgjithshëm. Qeni im quhet Balo. Balo është emër i përveçëm. Pra edhe njëherë, kur ne emërtojmë sendet ose emrat e njerëzve, emrat e vendeve, emrat e shteteve, emrat e qyteteve, të lumenjve, këto janë të gjithë emrat të përveçëm. Mos harroni, shkruajnë gjithmonë me shkronjë të madhe. Do të shohim me vëmendje emrat që kemi në tabelë dhe do të duhet të përcaktojmë. Ti ndajmë në emrat të përveçëm dhe në emrat të përgjithshëm, duke i shënuar me shenjën plus ose minus. Djali, është emër i përgjithshëm, më falni. Agimi, është emër i përveçëm. Mira, emër njeriu, emër i përveçëm. Kafazi, emër i përgjithshëm. Nëna, emër i përgjithshëm. Mjeku, tregon profesion, pra është emër i përgjithshëm. Drita, është emër vajze, emër i përveçëm. Flokët, emër i përgjithshëm. Gjyshi, lepuri, edhe këto dy rastet janë emrat të përgjithshëm. Drini, Ana, Kiti, këto janë emrat të përveçëm, sepse emërtojnë njerëz, ose në rastin Kiti është emër kafshe ose emër mace, pra macja Kiti. Këtu është emër i përveçëm dhe e shënojmë gjithmonë me shkronjë të madhe. Era, Kërmili, këto janë emrat të përgjithshëm. Emrat, pra do t'i gjejmë në këtë tekst dhe do t'i përcaktojmë duke i dalluar nga dy ngjyrat. Pra do të përcaktojmë emrat e përgjithshëm dhe emrat e përveçëm. Në fundjavë, unë me gjyshi Gencin dhe në nashpresën shkuam në Sarandë. Atëherë, përcaktojmë emrat dhe gjejmë llojin e tyre. Në fundjavë, unë me gjyshi Gencin dhe në nashpresën shkuam në Sarandë. Shohim, fundjavë është emër i përgjithshëm. Gencin, pra gjyshi Gencin, nëna shpresën, janë emra të përveçëm. Kujdes, Gencin me të madhe dhe shpresën me të madhe. Në qytetin e Sarandës, pra në Sarandë, emrat e qyteteve apo emrat e vendeve shënohen gjithmonë me shkronjë të madhe, pra janë emra të përveçëm. Vazhdojmë tek fjalia tjetër. Rrugës ne pam shumë vende të bukura. Atëherë emri është vende. Çfarë pam? Vende. Është emër i përgjithshëm. Në Durrës pamë detin. Ku? Në Durrës. Pra Durrës është emër vendi dhe shënohet me shkronjë të madhe, sepse është emër i përveçëm. Pamë detin. Kë? Detin. Është emër i përgjithshëm. Kur kaluam për në Fier, pamë fushën e Mësuesës. Këtu kemi dy emra të përveçëm, pra dy emra vendesh. Fier dhe fushën e Mësuesës. Kujdes, Fier e kemi shënuar me të madhe, fushën e Mësuesës e kemi me të madhe vetëm Mësuesës. Pra, fushën me të vogël dhe Mësuesës
me të madhe, sepse është emër I përveçëm. Afër të Pelenës, kujdes, emër vendi, është emër I përveçëm, pam lumin e vjosës, cili? Lumin e vjosës, emër I përveçëm, kujdes, lumin me të vogël e vjosës me të madhe, emër I përveçëm. Në gjirokastër, pam fushën e dropullit, malin e dhëmbelit. Ku në gjirokastër? Pra, gjirokastër me të madhe, emër I përveçëm, pam fushën e dropullit. Cila? Fushën e dropullit. Fushën me të vogël dhe dropullit me të madhe, sepse është emër I përveçëm. Dhe malin e dhëmbelit. Pra, malin me të vogël, dhëmbelit me të madhe. Në Sarand, na u shfaq mrekullueshëm deti jon. Pra, në Sarand, Sarand me të madhe, sepse është emër vendi, emër I përveçëm, na u shfaq mrekullueshëm deti jon, cili deti jon. Pra, me të madhe, sepse është emër vendi jon. Pra, deti jon, deti me të vogël dhe jon me të madhe, sepse është emër I përveçëm. Tashmë do të shënojmë me ngjyrë të kuqe emrat e përgjithshëm dhe me jeshile emrat e përveçëm. Do të ndjekim të njëjtën metodë si punuam me tekstin e kaluar. Pra në këtë fjali do të gjejmë emrat e përveçëm dhe emrat e përgjithshëm. Mbani mend që gjithmonë emrat e përveçëm shkruajnë gjithmonë me shkronjë të madhe. Iliri po bën shëtitje me anije në detin jon. Cili? Iliri. Është emër I përveçëm. Shëtitje është emër I përgjithshëm, anije emër I përgjithshëm dhe detin jon, pra jon është emër I përveçëm. Kujdes, kur ne themi detin jon, detin e shkruajmë me të vogël, jon e shkruajmë me të madhe, sepse vetëm një det jon kemi. Ndaj themi jon, deti jon shkruhet me të madhe sepse është emër I përveçëm. Ai po shkon nga Vlora në Sarand. Këtu kemi dy emra të përveçëm, pra dy emra qytetesh, dy emra vendesh, të cilat I vini re janë shkruar me shkronjë të madhe. Në anije janë edhe kushërinjtë e tij, Erioni dhe Sara. Ku? Në anije është emri përgjithshëm. Janë edhe kushërinjtë e tij, kushërinjtë e tij, pra cilët kushërinjtë e tij është emër I përgjithshëm. Kujdes, Erioni dhe Sara. Janë dy emra njerëzish, ha? Pra janë emra të përveçëm, të cilat janë shkruar me shkronjë të madhe. Vajza është ulur në një karrike dhe po përgëdhel macën e saj Kitty. Vajza, cila vajza, është emër I përgjithshëm. Karrike është emër I përgjithshëm përsëri dhe po përkëdhel macën e saj Kitty. Kujdes, macën emër I përgjithshëm, ndërsa emërtimi I saj Kitty është emër I përveçëm. Pra, siç e vini re, emrat e përgjithshëm shkruhen me shkronjë të vogël, ndërsa emrat e përveçëm gjithmonë shkruhen me shkronjë të madhe. Emrat të përveçëm kemi gjithmonë kur ne emërtojmë qytete, vende të ndryshme ose emrat e njerëzve, emrat e kafshëve. Emrat e shteteve, këto janë emrat të përveçëm dhe gjithmonë shkruhen me shkronjë të madhe. Mësuesja do të lënë një detyrë që herën tjetër ju të plotësoni një skedë duke përdorur emrat e përveçëm. Kujdes. Pra, do të plotësojmë skedën me emrat e përveçëm. Emri im është. Vendose emrin tënd, por mos harro që e ke mësuar edhe kur ke qenë më I vogël që emri shënohet gjithmonë me shkronjë të madhe. Motra ime quhet. Nëse nuk e një motër, atër mund të vendosësh emrin e vëllait. Shoku im I ngushtë është, vendosë për përsëri emrin e shoku të në të ngushtë. Mësuesja ime quhet, për përsëri do vendosësh emrin e mësueses. Besoj se e keni të qartë tashmë se nga mund të dhe si mund të dalojmë emrin e përgjithshëm nga emri I përveçëm. Mos harroni që gjithmonë emrat e përveçëm shënojnë gjithmonë me shkronjë të madhe. Unë ju falenderoj dhe ju mirëpres përsëri në mësimin e ardhshëm.